Kur ata ju pyesin kush mendon që e ka publikuar dhe ti thua me bindje, me siguria Bedino Ruçi. Po, tashmë duke reflektuar gjatë, nuk mund të bë, sepse pasaj shkoj edhe diku tjetër karta në redaksit, që nuk mund të pa e parë, nuk mundon. E kuptoj. Keni pas presione, Alma, nga Zoti Oruçi, nga jo, Zoti Gjici? Jo, absolutisht. Jo, madje të gjithë njohurit e mi kanë krijuar mendimin se ndodhi kjo që ndodhi dhe unë kur të mbaroj punë me drejtësin mund të iki për shembull jashtë ku di unë kërkoj azi, por absolutisht unë do rritu dhe qëndroj në vendin tim, nuk më intereson fare, nuk kam se të kem prit nga askush. Nuk kam frikë nga e vërteta, nuk kam frikë se demaskova një njëri që abuzon në zyrat e shtetit, kështu që nuk jam e vetë mja unë që ndohë, ka dhe temrat të tjera, por që nuk marrin guzimin, se ndo shta shofin dhe interesin e vetë. Do me thonë, a e kuptoj, do me thonë, ju vazhdoni të qëndroni ides që Zoti Gjici, letemi ka përdorur pushtetin në këtë rast për të shfrytzuar juve si vajzë, apo edhe vajzat të tjera? Ju a garantoj me 100% që nuk jam e vetmja.